Po mund ta thamë me përgjithësi të plot. Nëse deri me tani, kur do në çfarë do debati? Për pos vaksinave që tash presidenti Biden pasardhës në pushtet që japi, të gjitha vaksina tjera e kanë në nënshkrimin, adresimin e ministrit të shëndetësisë të asaj kohë edhe të qeverisë hoti. Edhe ato që kanë ardhur nga Beja, edhe nga mekanizmi COVAX, mu para pak koshëm ka ardhur. Nuk ishit me fat që të vinin mandatin. Akome nuk është më rëndësi, domethënë, sepse ne ato ishte proces zgjedhor. Më rëndësishte që të filloj procesi i vaksina. Dhe jemi një ndër shtetet e para në qershorin e vitit 2020 që kem apliku për vaksinën të hymë në rendin e pranimit dhe marrës e tyre. Të gjitha dokumentacionet ekzistojnë. Ka qenë imobilizum qeveria në kuptimin përmes Ministrisë e Punëve të Jashtme, ku krejt ambasadat e Republikës e Kosovës në shtetet e tyre kanë adresue letër për cilësin nga Ministria Shëndetësisë, nga Ministria Punëve të Jashtme, që të marrim ndo një mundësi të pajisës me vaksinën anti-Covid. Por kjo tash ka kalu në nivel tjetër, ka kalu të nivel të menagjimit dhe të distribuimit të vaksinet, sepse jo dhe shtetet tjera nuk janë shumë, tash po isheni se si po jetë procesi në Maqedoni, në Shqipëri, Malzi. Po më interesa me keni kërku për Jeruzalemit, pikërisht në atë kohë kishte ndodhur edhe njohja zyrtare kështu për Jeruzalemit, a keni kërku? Për Izraelit, ju kërkoj falje. Për Izraelit keni kërku edhe atje...